Mirëdita të dashur zënës, jemi në një mësimi në lëndën e fizikës në klasën e 11. Tema e sotshme është përsëritje njohurish dhe konceptet energjia dhe valët. Për të përsëritur njohurit dhe konceptet, në fakt, unë kam zgjedhur disa situata të cilat lidhen me njohurit kryesore në lidhje me valët. Shohim situatën e parë. Si që shikoni në figurë, kemi valët që përhapet në ujë dhe në njën me ujë dhe mbi këto, mbi sipërfaqen e ujit, ne kemi dy rrosak prej lodre. Në figurë tregojnë dy rrosak lodër gjatë përhapjes së valve në një enë me ujë. Vala përhapet nga e majta në të djathtë, duhet të përzgjedhim alternativën e duhur. Shohim rastin e parë. Gjatë përhapjes së valve, largësia midis rrosakve rritet, zvoglohet apo mbetet konstantve. Atëherë, çfarë ndodh me përhapjen e valës? Ne kemi thënë se vala përhap energji. Do me thënë energjin e kujt, energjin e lëkundjes së grimcave të mjedisit, të cilat ato ja transmitoj njëra tjetrës, me qënëse gjëndje lëkundse, me qënëse ne kemi të bëjmë këtu me rastin e përhapjes e valve mekanike, pra në një mjedis elastik. Dhe grimcat e mjedisit thjesh lëkunden duke lëvizur lartë poshtë, do të thotë që nuk zhvendose. Pra, edhe rrosakët nuk zhvendose. Ato do të ruajnë një largësi konstante nga njëri tjetrin, sepse vala mbart vetëm energji, pra kemi alternativën C. Shohim pyetjen tjetër. Shigjetat në figurë tregojnë se valët po përhapen në ujë, valët që po përhapen në ujë janë valë tërthore, radioaktive, valë gjatësore. Atëherë, radioaktive nuk ka lidhje fare me rastin tonë, gjatësore apo tërthore. Shohim që shigjetat këtu te rrosaku 1 dhe 2 tregojnë drejtimin e kujt e lëvizjes së rrosakëve gjatë përhapjes valës, ndërkohë që kjo shigjet tregon drejtimin e përhapjes valës nga e majta në të djathtë. Meqense këto dy drejtime janë pingule me njëra tjetrën, drejtimi i lëkundjes së grimcave të mjedisit me drejtimin e përhapjes valës, ne jemi në rastin e alternativës sa, pra këtu janë valë tërthore. Shofim pyetje tjetër. Për rrosakët themi se e kanë zhvendosjen nga pozicioni i ekuilibrit. Atëherë, zhvendosja e të parit është amplitud, zhvendosja e të dytit është minus amplitud, apo alternativa B që i pari ka zhvendosje minus amplitud, i dyti e ka amplitud, apo C-ja që i pari dhe i dyti e kanë së bashku zhvendosje minus amplitud. Le të shikojmë vendodhjet e rrosakëve kur janë fotografuar. Shohim që rrosaku i parë është në majën e një kreshte, por rrosaku i dytë është në thellësinë e një grope. Atëherë lartësia e një kreshte është amplituda e lëkundjeve, do me thënë amplituda e valës. Pra, Y-ishi është amplitud. Nga ana tjetër, thellësia e gropës është minus amplitud. Pra, kjo do të thotë që kemi të bëjmë me variantin e sakt, variantin A, alternativën A. Pra, ne thamë që amplituda është e barabart me zhvendosjen maksimale të trupit gjatë përhapjes së valve, ose të pikave të mjedisit gjatë përhapjes së valve. Tani, jemi përsërit e rasti i këtyre e i përhapjes valve në ujë. Kur vala ka përparuar me gjysëm gjatësie, mbi kresht ndodhet rrosaku 1, rrosaku 2 apo të dy rrosakët. Ne thamë këtu si që jam fotografuar, ne shikojmë që rrosaku 1, aji që është më majtas, ndodhet mbi një kresht, dhe rrosaku 2 ndodhet në thellësinë e një grope. Largësia midis një kreshte dhe një grope është e barabartë me gjysëm gjatësi vale, sepse jemi duke folur për gjysëm gjatësi vale. Atëherë le të shikojmë vala përhapet nga e majta në të djathtë. Gjysëm gjatësi vale është grop kresht. Gjendja pasuese e lëkundjes së rrosakut 1 do të jetë një grop kur është përhapur gjysëm gjatësi vale. Nga ana tjetër për rrosakun 2 do të jetë një kresht gjatë përhapjes së valës, meqense ka kaluar gjysëm gjatësi vale. Pra, alternativa e saktë është alternativa B, është rrosaku 2 që ndodhet mbi një kresht, nëse ne fotografojmë pasi ka kaluar gjysëm gjatësi vale. Atëherë, shofim, pasi ka kaluar një periodë në kuptimin kohor, rrosaku i dytë është zhvendosur. Më poshtë, në maksimumin e zhvendosjes më poshtë, një herë lartë poshtë, apo majtas dhe pastaj djathtas. Alternativa C është plotësisht e përjashtuar, se thamë ata nuk zhvendosen majtas dhe djathtas, thjesht zhvendosen lartë dhe poshtë. Po meqense flitet një periodë,
një periudhë quhet koha e kalimit në një pikë të mjedisit të një çifti kresht grop. Mirë po, ky rosaku fillimisht është në një grop. Kjo do të thotë që gjendja pasuese për të do të jetë një kresht dhe pastaj ai përsëri do të zhytet në një grop. Pra ai ngjitet fillimisht lart dhe pastaj zbret poshtë. Do të thotë që alternativa e saktë është B-ja. Pra përsëritëm edhe çfarë kuptimi ka perioda. Nga ana tjetër, të shikojmë pyetjen në vazhdim. Të dy rosakët në momentin që janë fotografuar e kanë largësi nga njëri tjetri. Dy gjatësi vale, një gjatësi vale, apo një gjatësi e gjysmë vale. Atëherë ne thamë që një gjatësi vale në fakt është largësia midis dy kreshtave të një pasnjëshme ose dy gropave të një pasnjëshme. Shofim rosakun një e kemi mbi një kresht dhe pastaj kemi kreshtën pasuese dhe mbas saj kreshte në gropën e parë mbasaj ndodhet rosaku 2. Pra një gjatësi vale nga kreshta në kresht plus një gjysmë gjatësi vale nga kreshta në grop, ato janë larg njëri tjetrit një gjatësi e gjysmë vale. Pra alternativa e saktë është alternativa C. Në këtë mënyrë ne përsëritëm konceptet kryesore që lidhen me përhapjen e valve në mjedisin mekanik, pra valve mekanike. Le të shohim tani një situatë tjetër. Ushtrimi numër 1. Një shtyllë druri qëndron e ngulur në thellësi të një liçeni. Pra këtu është një shtyllë prej druri. Sa kohë i duhet një zogu, këtu është një zog që është ulur mbi këtë shtyllë druri, të ngrihet pa u lagur nga shtylla, nëse është ulur aty më një herë pasi vala ka goditur shtyllën. Pra vala godet shtyllën, zogu ul, sa kohë i duhet atij që të ngrihet nga shtylla, po pa u lagur, sa val godasin shtyllën pastaj gjatë një sekonde. Atëherë, çdo të gjejmë ne kështu siç e kemi përshkruar. Meqense duhet koha që ai të ngrihet pa u lagur, do thotë që ai nuk do ta pres akoma valën tjetër, pra që vala ta godas shtyllën. Duke marrë me parafërsi sikur është në momentin sa po e godet shtyllën vala, pra kjo diferencë kohore është pikërisht në momentin e goditjes. Atëherë ne themi që do të gjejmë kohën e kalimit të një çifti kresht grop, ku aty ku ndodhet shtylla, pra ne na duhet që të përllogarisim në të vërtetë se sa është perioda e kësaj vale. Për të gjetur periodën e valës, ne do të zbatojmë formulën për gjatësinë e valës. Gjatësia e valës është shpejtësia e përhapjes së valës herë periodën. Prandaj perioda është e barabartë me gjatësinë e valës përmbi shpejtësinë. Shofim këtu ne që gjatësinë e valës e kemi të barabartë me 5 metër, sepse është largësia midis dy kreshtave të një pasnjëshme, dhe shpejtësinë e valës e kemi 2/5 metër në sekondë, prej këndeu u gjej që perioda është e barabartë me 2 sekonda. Pra, me parafrimin që bëm, që sikur për logaritëm atë momentin e uljes dhe momentin e ngritjes, sikur ato janë momente që lidhen me goditje, në, pra me njerë me ndodhin e goditjes së shtyllës nga ana e valës. Sa val godasin shtyllën gjatë një sekonde. Atëherë, për të gjetur numrin e valve që godasin shtyllën në një sekonde, ne na mjafton që të gjejmë numrin e kujt e çifteve kresht grop që kalojnë në një pikë të mjedisit gjatë një sekonde. Ky numër çiftesh kresht grop që kalojnë në një pikë mjedisit gjatë një sekonde, nuk përbën që tjetër vetë sa ato që quhet frekuenca e valës. Pra, për të gjetur frekuencën e valës, mjafton që unë të përdor lidhjen që ka ajo me periodën, si një përmbi periodë, dhe gjej 0/5 Hz është e barabartë me frekuencën e kësaj vale që është duke u përhapur në ujë. Shohim tani një ushtrim tjetër, ushtrim që lidhet me një dukuri të rëndësishme që ndodh me valët. Në figurë tregohet vala që përhapet nga një zonë e cekë dhe ujit në një zonë të thellë. Në fakt, ja, këtu kemi drejtimin e përhapjes së valës në zonën e cekët. Këto vijat, këtu janë kreshtat e valve, që ndryshe paraqesin ato që quhen sipërfaqet valore, të cilat në këtë rast kanë drejtimin e një vije. Vizatoni frontet valore në zonën e thellë ose sipërfaqet valore, sepse fronti valor në të vërtetë është sipërfaqja që ndar mjedisin që lëkundet nga ai që nuk lëkundet. Këtu kemi zonën e thellë dhe na duhet që t'i vizatojmë këto sipërfaqet e valës. Atëherë si do veprojmë? Fillimisht
të kuptojmë që gjatë kalimit për hapjes së valve në ujë me thellësi të ndryshme ne kemi të bëjmë me atë dukuri që quhet përthyerja e valve. Gjatë kësaj dukurie shpejtësia e valës ndryshon, prandaj ndryshon dhe gjatësia e valës ose largësia midis dy kreshtave të një pasnjëshme. Shikojmë ne këtu jemi duke kaluar në duke kaluar vala nga zona më e cekët në një zonë me më të thellë. Çdo bëj, fillimisht më duhet të zgjas drejtimin e valve. E zgjas në mënyrë që ky drejtim ose rrezja e valës të bjerë mbi sipërfaqen që ndan 2010-et. Dhe pikërisht do vizatoj në pikën e rënjes së këtij drejtimi në kufirin darës, do vizatoj pingulen. Ja, kam vizatuar këtu pingulen me sipërfaqen që ndan 2010-et. Duke qenë se vala kalon nga një zonë më e cekët, ku ka shpejtësi më të vogël, në një zonë më të thellë që ka shpejtësi më të madhe, atëherë drejtimi valës së përthyer ose rrezja e përthyer do të formojë një kënd më të madh se ky këndi i rënjes këtu. Pra unë çfarë do të bëj? Do ta vizatoj atë rrezën e valës të larguar nga pingulja, pra me një kënd më të madh se sa këndi i rënjes. Pasi e kam vizatuar rrezën e valës, duke ditur që sipërfaqet e valës janë pingull me rrezën e valës, shohim ne valën e kemi këtu që po përhapet në mjedisin e dytë. Atëherë më duhet që të vizatoj sipërfaqet e valës pingull me rrezën në mjedisin e dytë dhe siç e shohim nga vizatimi, ato do të jenë në largësi më të mëdha nga njëra tjetra, duke treguar se gjatësia e valës është rritur për arsye se në zonën e thellë vala ka shpejtësi më të madhe. Shohim tani një ushtrim tjetër, ushtrim që lidhet me një dukuri tjetër të rëndësishme. Një rrezë drite e bardhë kalon përmes një prizmi prej qelçit të tej dukshëm. Na duhet të plotësojmë emrat e ngjyrave që shikoni. Do shohim që në saj të kalimit të dritës në për një prizëm për qelqit të tej dukshëm, përftohen të gjitha ngjyrat e ylberit në fakt. Dhe ju e dini që më shumë përthyet ngjyra vjollt, do thotë që kjo shtata këtu i përket ngjyrës vjollt. Atëherë, gjithashtu, jam e sigur që do kujtoni se cila ngjyrë ndodhet në skajin tjetër të ylberit. Njëshi është kuqe, dyshi është ngjyra portokall, treshi është ngjyra e verdhë, katra është ngjyra e gjelbërt, pesa është e kaltra, gjashta është ngjyra blu dhe shtata është ngjyra vjollc. Të gjitha këto janë ngjyrat që ne quajmë ngjyra të ylberit, të cilat përftohen nga kalimi pastaj i dritës së bardhë nëpër një prizëm qelçi të tej dukshëm. Le të shohim tani edhe dy pyetje në lidhje me këtë situatë që treguam me dukurinë që ndodh tek kalimi i dritës së bardhë në prizmin prej qelçi. Dukuria që ndodh quhet përsisje e dritës, dispersioni i dritës apo emetimi i dritës. Kjo dukuri nuk ka lidhje me përsisjen e dritës, nuk ka lidhje as me emetimin e dritës ose rrezatimin e dritës, po nuk është gjë tjetër vetëse dispersioni i dritës alternativa B. Tani gjatë kalimit në prizëm rrezet e dritës përthyen, difraktohen apo pasqyrohen. Ju e shikoni që rrezet e dritës këtu nuk bëjnë gjë tjetër veçse përthyen gjatë kalimit të dritës nëpër prizëm, pra ne kemi të bëjmë me dukurinë e përthyerjes së dritës. Kjo do thotë që e sakta është alternativa A ndër përzgjedhjet tona. Tani le të shikojmë një situatë tjetër. Një objekt ndodhet në vatrën e një thiere shpërhapse, vendodhja e shëmbullimit do të jetë në gjysmën e largësisë vatrore në anën e kundërt të objektit, në vatrën tjetër në anën e kundërt të objektit, në gjysmën e largësisë vatrore në të njëjtën anë ku ndodhet objekti. Pra lexojmë me vëmendje ushtrimin. Kemi objektin dhe thjerën shpërhapse, se shumë e rëndësishme. Na duhet të gjejmë ku ndodhet shëmbullimi. Në dy alternativën A dhe B, themi gjysmën e largësisë vatrore apo në vatrën tjetër në anë të kundërt të objektit. Dhe në alternativën C kemi në gjysmën e largësisë vatrore në të njëjtën anë ku ndodhet objekti. Le të kujtojmë rastet e shëmbullimit të një thiere shpërhapse. Japin gjithmonë shëmbullim virtual, të drejtë dhe të zvogluar. Çto të thotë kjo shëmbullim virtual, se ne e pam raste të ndryshme aty, të thierës, do thotë që shëmbullimi
në këtë rast përftohet në të njëjtën anë me objektin dhe me qënë se jemi në të njëjtën anë me objektin, ku ndodhet objekti vetëm në alternativën C, alternativa C është përgjigja e sakt. Për ta kontroluar veten, le të shikojmë tani të ndërtojmë shëmbullimin e objektit në thjerë. Na shton që objekti ndodhet në vatrën e thjerës për hapse. Ja ku e kemi këtu objektin, ja ku e kemi dhe thjerësh për hapse, le të ndërtojmë shëmbullimin e objektit. Marim një reze e cila bie mbi thjerë si pas drejtimit paralel me boshtin optik kryesor. Shikojmë që kjo reze pas përthyrjes, përthyet në mënyrë të tilë që zgjatimi e saj të kaloj nga vatra, si pas regulave që kemi mësuar për përthyrjen e dritës në një thjerë. Dhe, na duhet edhe një reze tjetër, e cila është rezja që bie sipas qendrës optike të thjerrës dhe nuk përthyet. Pikprerja e të dyjave përcakton këtë shigjetën e shëmbullimit. Shëmbullimi, meqense objekti është i drejtë, shëmbullimi do të jetë i drejtë. Në rastin ton, meqense ndërpritet rezja e zgjatimi i rezës së përthyer është virtual, ndodhet në të njëjtën anë me objektin dhe ja ku e kemi vizatuar pra shëmbullimin duke treguar atë që bëm ne duke kujtuar cilësitë e shëmbullimeve të një thjerësh për ndarëse dhe duke kontroluar vete në përmjet ndërtimit të shëmbullimit në rastin e thjerës shpërndarëse që kemi të reguar ku objekti është vendosur në largësin vatrore e ai vërtet doli në gjysmën e largësis vatrore. Vatra ndodhet pikërisht objekti në vatrën kryesore në këtë rast, në rastin e shëmbullimit që ne ndërtuam. Ju faleminderit që më ndoqët, shihemi radhës tjetër. Miru pafshim.